Ky është gabimi më i madh që bëni kur lani flokët, mos e bëni më. Nëse dëshironi që të keni flokë të bukur dhe të shëndetshëm, atëherë duhet i trajtoni ato. Janë disa gjëra të cilat ne i praktikojmë shpesh dhe nuk jemi të vetëdijshëm për dëmet që mund t'i shkaktojmë flokut. Shmangni larjen e flokut çdo ditë. Rregulli i dytë është që të mos e ndryshoni shampon. Rregulli i tretë, kujdes me teprimin e shampos dhe të balsamit që përdorni në flokun tuaj. Mos e mënjanoni balsamin tërësisht. Sigurisht, një ndër rregullat kryesor është që të shmangni dushin super të ngrohtë, sepse kjo do të çojë në acarim të skalpit dhe në kruajtje të lëkurës. Dhe rregulli i fundit, por jo më pak i rëndësishëm, mos i shpëlani tepër, sidomos nëse keni flokë të ngjyrosura, sepse kjo do të çojë në shpëlarjen e bojës.